Shikues të dashur të nderuar të RTI-së, sot jemi në një vend të vogël, të bukur dhe piktoresk, një komunë e cila vërtet ka talenta dhe paraprake ne kemi ardhur. Pa bëhet fjalë për komunën e Hanit të Elezit, por për më shumë ju ftoj të na ndiqni emisionin së në vazhdim. Si që paralajmëruam, pra jemi në komunën e vogël të bukur piktoreske të Hanit të Elezit, bashkë me dy talentet e reja të shkollës Elezit këtu në Han të Elezit. Në anën time të djathtë kam Zarje Suma. Dhe në anën time të majtë kam Sara Thoqe. Duke falemnderuar për kohën edhe për durime, sepse pak jemi vunuar në fatkeqësisht për shkak të komunikacionit, ne bashkë do të shpalosim talentet e reja të kësaj shkolle, me qëllimin që dikush të shoh, dikush të ofrojë mundësi të reja dhe të bëjmë dije të tjerëve se edhe qytetet e vogla, por edhe fshatrat kanë talentet e tyre të cilat ne e kemi marrë për mision të zbulojmë. Sarën e kam në anën time të majtë, të njohur ndryshe si nxënëse shëmbullor, si nxënëse shkëlqyeshme, në mësime në mesjellje, por edhe si volejboliste, poete, ndërkohë edhe bursiste në shkollave private. Për çfarë do të flasim ndërkohë? Kurse Zarien e kam po ashtu sportiste, e kam edhe e një sportit veçantë madje për neve, domethënë si femën, e kemi skijatorja, po ashtu edhe futbolliste si hobi të saj. E vështirë me nis bisedën me cilën për tyre, por po nisi me anën time të djathtë, pra po nisi me Zarien. Dita nis për ty në mëngjes, herët çfarë kohë fillon mësimi? Në ora 8 të mëngjesit. Edhe përfundon? Në ora 12:30. Pas kësaj, shkon në shtëpi, kryen detyrat apo çfarë bën pastaj Zarifja? Kur shkoj në shtëpi, ha bok dhe pastaj bëj detyrat, por kur kam kohë të lirë dhe dal luaj me shoqët e mi dhe shokët. Mirë shumë. Po me Sarën si nis një ditë e saj rëndon për fshirën një ditë shkolle? Unë tani jam zhvendosur në Ferizaj dhe dita jeme fillon shumë herët mëngjes. Zgjohem, nisemi për shkollë edhe e kryj orarin shkollor si gjithmonë. Pastaj kur përfundoj mësimin 12:30, ha buk, kryj detyrat edhe bëj hobin tim, që është volejbolli, të hënën të mërkurën edhe të njëjtën. Pastaj shkoj në shtëpi, bëj edhe disa detyra ose bëj ndaj poezi. Do të flasim për Sarën edhe si volejboliste, por edhe si poete. E nisim si poete fillimisht. Që kur ka nis Sara shkruaj dhe kush është marrë fillimisht me shkrimet e Sarës e deri sot? Po në fillim kam pas lexuar për një periudhë të shkurtër një shumë të madhe të librave, edhe fillova ta pëlqej, t'i pëlqej poezitë edhe pastaj shënova disa poezi edhe mësuesja ime e gjuhës i pëlqejtën shumë edhe pastaj vazhdova punën si poete, hobi im, edhe tani kam diku 30 poezi të shënuara. Mendon t'i botosh ato në të ardhmen? Po, edhe disa muaj. Edhe një partneri imja është qika Axhit tim, e cila ma ka dhënë këtë ide me fillim, edhe ne dyja shkojmë shumë mirë bashkë edhe besoj që ka me që një botim i mirë. Mendon të jetë vetëm libër me poezi, apo? Po, në fillim libër me poezi, pastaj ndoshta shënoj edhe ndër një roman ose diçka. Nga ato që ke lexuar deri të ç'lloj zhandri kanë qenë ato libra që ke lexuar deri tashti? Më së shumti romane, por kanë qenë zhanreve të ndryshme. Shkrimtarët e huaj? Më shumë shkrimtarë të huaj edhe libra angleze, sepse anglishtja më pëlqen shumë edhe gjuhët e huaja. Domthonë je njohëse e mirë edhe gjuhës angleze. Po. Për shembull, shkrimtari im, autori im që kam favorit, më thon, i preferuar, po është David Williams, shkrimtar anglez. Edhe ka botu shumë libra të cilat kanë qenë librat më të mira në botë, edhe më të lexuara. Një shumë, frymëzime për shkru poezi, e ke nga shkrimtar shqiptar apo të huaj? Shkrimtar shqiptar, sepse kanë më shumë ndjenja, më shumë emocione në shkrimet e tyre, si për shembull librat e shkrimtarëve shqiptar, Ismail Kadare, janë libra shumë me emocione për çlirimin e vendit e kështu. Po. Zarje, sportiste edhe skijatore, që kur ke nisë mirësh me këtë sport? Me futbollin kam qesh kur jam qenë vogël, e kam dashur,
i preferuar për mua, se si familje kemi shumë qef futbollin, e luajmë të gjithë, i kam të dy vllazët e mi që janë sportistë, që luajnë futboll, dhe kam edhe të preferuar, dua edhe që të hime në një klub që të luaj, por njëherë dua që të mbaroj shkollën dhe pastaj do ta shikoj se çfarë do të bëj. Skimin ka ndodhur në klasën e 7 në periudhën e parë. Nuk e kam besu që kam arrit skimin, se nuk e kam ditur fare, por atje shkoj një javë që e kam mësuar dhe arrita të kurorëzoj me vendin e parë. Garat kanë në nivel komunal apo në nivel vendi, pak më të përgjithshme, Në nivel komunale. Do më të përfaqësove shkollën dhe përveç sa edhe komunën. Po. Po këtë talent, nga rritet me zbulu, që edhe dhe këtë pike që ti me dal edhe me i provu aftësitë tua edhe në skem, edhe me arrit deri në këtë nivel, madje edhe vendin e parë. Po, unë nuk e kam ditë që do të më përgjithë mua për skem, dhe me përkraje të mësimdhënësve, me përkrajen e mësimdhënëses Florentina Jusufit të gjuhës angleze dhe mësimdhënëse Arbenita Baramaliu të edukatës fizikës. Ata më përkrahen, më thanë më dorëzo dhe arrita. Cili sport të jep më shumë emocion? Të skijuarit apo dhe të luajturit futboll? Skimi, sepse nuk e kam ditur në fare skimin dhe kur kam shkuar atje, kur kam bërë gara, kam pasur shumë emocione dhe pa frikë pa asgjë arrita. Në kohë të lirë, çfarë lexon Zaria? Në kohë të lirë lexoj libra islame, që kam preferuar me lexoj islamen. Lexoj libra islame në kohë të lirë kur jam. Përveç librave që t'japin njohuri për islamin, nga ato të shkollës, lexon edhe pjesë tjetër, literaturë tjetër? Po, e kam edhe një libër të gjuhës angleze që nuk e di ba shumë gjuhën angleze, por dua që të mësoj më shumë dhe e lexoj atë kur kam kohë të lirë. Fjalët që nuk i kupton, si gjendesh me të përmes fjalorit apo? Po, atë libër e kam edhe në gjuhën angleze dhe në gjuhën shqipe dhe mund të kuptoj. Ti kuptosh të di. Po. I kthehemi Sarës. Sara, volejbolliste. Çfarë do të thotë volejbolli për Sarën? Volejbolli me thonë është tani jeta jeme. Kur kam hyrë në klasë 6, unë e kam pas gjenet e sportit se gjithë familja jeme mirën me sport, edhe kanë qenë sportista të njohur më herët, por e kanë lënë sportin edhe kanë qenë futbollista të njohur, po volejbolli më ka shku më shumë. Ti përmendën për shembull? Babi jam, Habib Thaçi, ka qenë futbollist, ka luajtur për ekipin e Prizrenit kur ka qenë më i ri, por e ka lënë se ka pasën ka dash me arrit tjera gjona në jetën e vet dhe tani është arsimtar mësimdhënës në shkollën fillore, mi gjallart e mea, por sportin e kena gjithë në gjenetika. Po ka orientove ka volejbolli ti, kur i zbulova këto talente tua për volejboll, për shembull ajo futbollist si babi aso si gjallart e si tjerët? Kur hyra në klasë 6, arsimtarja e edukatës fizike Arbenita Baramaliu e filloi një klub të volejbollit, edhe unë dashta vetë me provu, me provu në kohën time të lirë, se kam pas kohë të lirë, kogja, edhe pastaj më hyri në qef edhe tani nuk mund të qëndroj asnjë ditë pa luajtur volejboll. Po çfarë bën shembull në ditë kur nuk luan Sara volejboll, çka bën? Çfarë kam në ditë? Po munda me shku me vrapu ose me bë disa ushtrime, edhe apo përsëri nuk kompenzohet me volejbollin. Kur qysh? Po në tarme do të vazhdosh të merresh gjatë gjithë jetës, e thalla vetë, kjo është jeta ime volejbolli, po e mendon vërtet që ta gjesh veten përjetësisht në volejboll? Nuk e besoj, se unë kam qef mjekësin më shumë, edhe s'besoj që kam mëra kohë e lirë, po nëse mbje kohë e lirë, sigurisht që do ta vazhdoj volejbollin. Si hobi dhe si sport i preferu. Po përkresh sporti volejbollit dhe lidhet shumë me pjesën mjekësore, sepse është në pyetje shëndeti. Cilat janë përfshirjet e Zarijës në fakt në kuadër shkollës, aktivitetet e saj përveç mësimeve të rëndomta? Në London e vizatimit kemi bërë shumë aktivitete të ndryshme, por edhe në teknologji. Në vizatim kemi kabinetin e aktiviteteve që bëjmë aktivitete të ndryshme, kemi ngjyra, lapsa e shumë të tjera, dhe para një jave kemi pasur gara në vizatim. Edhe si ka shku garat për ty? Shumë mirë. Po aktivitete tjera me çka mirë Zaria ndërkohë?
Në histori e kemi pasur disa pajisje me marrë prind nga shtëpitë tona të vjetra, me bë si një muze me disa pajisje të parahistorike që kanë qenë më parë. Ndoshta kjo do të organizohet në shkollën tonë, do të bëhet një muze për disa pajisje parahistorike. Domthon gjërat vjetra që dëshmojnë lashësinë tonë, këto domthon keni është marrë nisë me i sjell nga shtëpia me i lënë kabinetin e historisë, apo nëse po kuptoj kështu? Po. A ka nisë kjo punë, është duke vazhduar apo veç është bërë plan të ndodh? Pajisjet e kemi pruar, kemi pru të gjithë në shkollë, por vetëm kemi dërguar te shtëpia e kulturës, kemi lënë atje, por mësuesja tha që ndoshta do ta bëjmë një muze në shkollë, që do t'i vendosim aty në rafte, në çama të tjera. Garat e ditërisë në nivel të shkollës organizohen shkollën tuaj? Po, organizohen. A merrni pjesë jo? Jo, nuk kam marrë pjesë, por kam dëgjuar që ka marrë një garë më herët në lendën e matematikës dhe ka shkuar shumë mirë, por unë nuk kam marrë pjesë aty. Cila është lenda jote e preferuar? Lënda ime preferuar është e gjuhës shqipe. Cilat janë raportet nxënës mësimdhënës në shkollën tuaj edhe nxënës, po fillimisht nxënës mësimdhënës? Raportet janë shumë të mira, nuk kemi raporte të këqija. E mes veti? Dhe mes veti kemi shumë raporte të mira, nuk ka ndonjë raport të keq që shkojmë. Keni kujdestare apo kujdestare klase? Kujdestare. Është niveli të dur ajo për juve? Po. Mirë shumë, vazhdojmë njëjtë edhe me Sarën. Cili është aktiviteti i Sarës ose aktivitetet e saja në kuadër shkollës? Po, prej se kam qenë e vogël, arti më ka pëlqyer shumë, edhe tani shkoj ngara për art, dhe si tha Zaria, para një jave kena pas një garë në art, por nuk ka qenë që kemi fitu diçka, por vetëm ka qenë argëtim, po, edhe me shpreh talent, po. Është e pajisur me kabinete të ndryshme shkolla juaj? Po, kemi shumë lloje kabineteve, për shembull kabineti kimisë, fizikës, klasa aktivitetit për art, kabineti biologjisë, shumë i informatikës, gjithashtu. Kështu. Me informatikë merret Sara? E kam qef informatikën, por nuk jam marrë dhe atë shumë. Domethënë mundësi ti keni? Po, mundësi kemi. Sallë po e pajisur me kompjuter? Po, edhe sallë po. Kemi afërsisht 30 kompjutera, sa i ka një klasë. Po lënda preferuese Sarës, cila është ose cilat janë lëndët edhe pse? Gjuhët e huaja më pëlqejnë shumë, anglishtja, gjermanishtja, kështu, por matematika edhe biologjia janë ndallume për mua. E përmende edhe faktin që bursiste na fol shkurt pastaj për t'ju kthyer pjesës së voleybollit që nga themelimi. Si janë punat që ti bësh bursiste? Por arsimtari jemi anglishtës, sa gjithë tha që ka me pas një garë të kolegji me Metakif, edhe si jam nxënëse dalluar për gjuhë angleze, më pyeti nëse kam dëshirë me shku. Unë shkolla vetëm për me pas pak qef, por nuk e dita që ka me marrë bursë edhe ka shku shumë mirë atje. Na fol për voleybolin më gjërësisht. Po, në klasë 6, para 2 vjetëve qështu, arsimtarja jon pa që ka pas shumë dëshirë në këtë vend për me pas një klub volejbollit vajzat sidomos, edhe e themeloj ekipin, ka pas shumë dëshira të vajzave, edhe tani jemi 70 e diçka antare. Vajza të shkollës, do me thonë, edhe antare të qytetit. Klubi jonë është, ne jena shumë të lehta mes vete, vajzat e volejbollit, edhe raport... Keni vënë emën? Klubit i keni vënë emën? Po, klubi Sharri. KVF Sharri. Edhe ne kena shumë raporte të mira mes vete edhe me trajnerin tonë, e cila është edhe arsimtare edukatës fizike në shkollë, edhe çojmë mirë. Keni marrë pjesë nga në kuadër të shkollës ose në kuadër të komunës ose edhe përtej komunës në volejboll? Po, kena marrë pjesë nga gara shkollore edhe regionale, por edhe nga gara U16, U14 e kështu. Nga gara vetë për ekip volejboll. Volejboll në Kosovë kështu. Në nivel vend? Po. Te kjo pjesë pak du mi ngushtu. Lexon Zaria dhe sa lexon edhe është e pajisur shkolla ju me bibliotekë dhe sa përdoret? Po përdoret shumë, herët ka përdorur më shumë, por tash ka qenë biblioteka e shkollës tonë deri më herët këtu, por tash ka shkuar në shtëpinë e kulturës, por ka dhe bibliotekë në shkollën tonë. Domethënë ata nxënës që duan të lexojnë kanë mundësi të furnizohen me libra këto dhe të lexojnë, apo? Po. Ka romane të ndryshme, ka vepra ndryshme me autorë shqiptarë të huaj? Po. Çfarë preferon ti të lexosh, autorë shqiptar apo të huaj?
Por më shumë preferoj të lexoj autor shqiptar sepse të huaj nuk njoh bash shumë dhe më shumë shqiptar. Cila kisë me qenë përgjësijet për fund në përgjësi për bashkëmëshatarët tuaj, për ato talente që dojnë me dalën pa edhe për ato që dojnë leximin por nuk lexojnë atë sa duhen. Cila kisë me qenë përgjësijet me te? I kisha thonë gjithëve kush është të më dëgju, le të abon ata që ta do në zemra jote, jo me ndëgju dikan, sa të mundesh me arrit. Mos me dorëzuar në kjo. Po. Sara, çka lexon Sara? Morën vesh që ka marak me lexuar në gjuhën angleze, në gjuhën shqipe, nuk e la anash, po porosia Sarës për ato që duhen me lexu, po përtojnë me lexu edhe përgjithësi për ato që kanë talente dhe ngurojnë me nxjerr në shesh, me nxjerr pa talent. Cila kishte me qenë porosia jote? Çka dojnë me bënë në ta shprehin edhe mos ndikohen nga publiku, edhe le të lexojnë sa të munden edhe sa të kenë mundësi se asnjëherë nuk kanë me dështu. Domthon leximin nuk të lë me dështu. Po. Kjo është porosia, po. Po. Me porosinë e Sanës dhe Zaris që bashkëpunëtorët e tyre të tjerët mos ngurojnë për të shprehur talentet e tyre, për të nxjerrë në shesh, për të nxjerrë pa ato, në emisionin e sotëm po e përmbyllim me talenten e re në aktrem. Nuk e di çfarë patë vazhdimin. Hamide Bayramali. Me Hamide Bayramali, të cilën po e presim na aktroj diçka. Edhe kështu po japim fund intervistës tonë në komunën e bukur pitoreske të Hanit të Elezit. E të dashur shikues të takimit tonë të radhës, mirëmbëjtje. Sa natë çuditshme sante, s'po kam qumë në sy, qendra mendime më vi në mendje. Mendime nga më të ndryshme, si gjithë mishatarëve të me. Më falni, harrova të prezantoj. Unë jam Hamidja, jam 8 vjeç dhe jam në klasën e 2 dhe vin nga qyteti më i bukur në botë, nga qyteti Hanit të Elezit. Unë jam shumë kurioze. Dua të di gjithçka, po gjithçka që do rreth meje. Ndonjëherë mami mërzit nga pyetjet e mia, por në fund u ndal fitimtare e marrë një përgjigje. Sa mendimet pas kam sante, më duket se nuk e tha se mami më shpitore. Shtëpia është e mbushur gjithandej nga pikturat e saj shumë gjyshe. Mami thot se jeta është plot me ngjyra. Ai thotë se sa më shumë rritem, aq më shumë ngjyra më shtohen. Se kur dëshira saj, plot e përplot me ngjyra të botës. E dëgjoj mami shpesh të flas me shoqën në telefon. Dhe i thot se jemi vetëm ne të dyja. Unë dhe mami përqafoni dhe puthin njati të faqa. Po dësa shështët e mia talë më mërë se më puth mami të faqa. Pa jo është mami më budalaçeni, vërtet budalaçe. Sa natë çuditshme, thonë se po numra vivet të vjen gjumë, e ata provojmë. 1, 2, 3, njëvet lartë është babin, po e ti është babin. Por, ne nuk e dim se cilë është, thonë se yja që i ku shumë lartë në qilë, janë fëmijët e vegjës që kanë fëra shpejt atje. Po nuk dua të shkonja qilë, e punë e madhe shëndrime pak si të tjerët. Ora në mur ka këlluar 3 fiks. Po ju nuk e besoni se unë e di orën, po ja. Tani është 3 Elezit. 3:50. 3:54. Unë isha Hamidja, isha 8 vjeç dhe isha nga qyteti më i bukur në botë, nga qyteti Hanit të Elezit. Sot jam dhe më i shëndritshëm nga të gjithë. Këta pranë meje janë mami dhe babi. Ne do të shëndrismi kudo që të shkoni. Gjithmonë, faleminderit.